Selamu aleykum. Në kuadër të fushatës së organizuar nga Forumi Rinor Islam me motën Ramazani Kthim në Vete, kam nderin të ju flas mbi dobit mjekësore të agjerimit. Agjerimi si ritual fetar përveç se sjell dobi metafizike, ai gjithashtu sjell edhe dobi tepër të mëdha shëndetësore. Institutet më me renome botërore viteve të fundit duke përdorur teknologjitë më të avansuara dhe arritjet më të mëdha shkencore po arrin në konkluza se agjerimi si ritual fetar në vete sjell edhe dobi tepër të mëdha shëndetësore, të cilat vërehen në prevenimin dhe shërimin e disa sëmundjeve të ndryshme kronike për të cilat do të flasim në vazhdim. Abstenimi nga ushqimet e ngurta dhe nga ato të lëngshme sjell deri në pastrimin dhe detoksikimin e organizmit të njeriut. Pra, duke qëndruar i uritur për një periudhë më të gjatë kohore, organizmi jon arrin që të largojë materjet e panevojshme të cilat janë pjesë e saj. Duke planifikuar të gjitha aktivitetet ditore, mendja jon fokusohet në diçka tjetër e jo në të ushqyerit si proces. Dhe në këtë mënyrë arrim që të inhibojmë qendrën e urisë dhe qendrën e etjes. Dhe gjatë kohës së iftarit ne arrim që të ndihemi të ngopur duke futur një sasi më të vogël të ushqimit në organizmin tonë. Termi agjerim do të thot përmbajtje nga të ushqyerit dhe pijet, e në rastin konkret përmbajtje nga të dyja. Organizmi i njeriut duke ju nënshtruar procesit të uris si mjet për përfitimin e energjis i shfrytëzon yndyrna të cilat janë të deponuara kohë më parë në organizmin e njeriut. Organizmi i njeriut duke i djegur yndyrnat të cilat janë të shtresuara në organizmin tonë arrin që të humbë në peshë dhe që të përfitojmë një konstrukt më të mirë fizik. Një ekip kardiologësh eminent nga Emiratet e Bashkuara Arabe ka arritur në përfundim se gjatë procesit të agjerimit përmirësohet statusi lipidik në organizmin e njeriut. Pra, me një fjalë, niveli i yndyrnave në gjak arrin që të zvoglohet. Zvoglimi i sasisë së yndyrnave në gjak sjell deri në përmirësimin e sistemit kardiovaskular dhe sistemit të qarkullimit të gjakut, duke zvogluar shkaqet e paraqitjes së infarktit në zemër dhe pikës në tru. Gjithashtu, si pasojë e agjerimit, arrin që të përmirësohet edhe niveli i sheqerit në gjak tek personat të cilat janë të sëmur nga diabeti tip 2. Si pasoj e agjerimit dhe zvoglimit të shfrytëzimit të kripës së kuzhinës në ushqime, arrim që të zvoglojmë edhe tensionin e gjakut. Pra, agjerimi paraqitet edhe si metodë për trajtimin e hipertensionit arterial. Pa dyshim se agjerimi luan një rol të përrëndësishëm edhe në shëndetin mendor të njeriut. Një grup shkencëtarësh amerikan kanë vërtetuar se gjatë agjerimit rritet sinteza e faktorit neurotrofik që stimulon rritjen edhe shumimin e qelizave nervore të cilat shtohen në sistemin nervor të njeriut, duke i ofruar njeriut sistem më të shëndosh nervor. Si rezultat i agjerimit, gjithashtu zvoglohet edhe sasia e hormonit kortizol, që është hormoni i stresit, pra gjatë kohës së agjerimit zvoglohet niveli i stresit në trupin e njeriut. Të gjitha këto studime, të cilat janë arritur nga institute tepër të njohura dhe me renome botërore,
na sillin deri në konkluzën se në qoftë se praktikohet e ashtu quajtura dietë profetike, arrihet një rezultat tepër i mirë në prevenimin dhe shërimin e shumë sëmundjeve kronike nga të cilat mund të vuaj një njeri. Për fund, tepër e rëndësishme është cilësia e ushqimit të cilin e konsumoni e jo sasia e saj. Qoftë Zoti i kënaqur me agjerimin ton dhe na i pranoft lutjet dhe ibadetet tona. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.